Almanaku On this day, ngjarjet më të rëndësishme të ditës në Top Albania Radio. Në vitin 1218, kryqëzata e 5 niset nga Akra e Palestinës për në Egjipt. Synimi i tyre ishte të merrnin Kairon. Kryqëzarët marshuan në jug në drejtim të Kairos, por u kthyen pasi nuk kishin furnizime të mjaftueshme. 1607, 100 kolon anglez zbarkojnë në James Towen, kolonia e parë angleze në Amerikë. 1621, Unioni Protestant shpërbëhet formalisht. 1626, Peter Minui blen ishullin e Manhattanit nga indianët për 60 guilder holandez. Minui ishte guvernatori holandez kolonial i New Amsterdamit, sot New Yorku. 1689, Parlamenti anglez miraton aktin e tolerancës për mbrojtjen e protestantëve. Katolikët u lan jashtë këtij pakti qëllimisht. 1798, fillon rebelimi irlandez i vitit 1798 kundër sundimit britanik i udhëhequr nga United Irishmen, Irlandezët e Bashkuar. 1932, mbretëria e parë e Greqisë shpallet në Londër nga konferenca e fuqive të mëdha Britani, Francë, Rusi, Cariste. 1844, Samuel Morse dërgon mesazhin "Çka bër Perëndia", citat biblik, inaugurohet linja e parë telegrafike. 1883, ura e Brooklyn në New York hapet për trafikun. Për ndërtimin e saj u deshën 14 vjet. Ura lidh ishullin Manhattan me bashkinë më të populluar të New Yorkut, Brooklyn. 1900, gjatë luftës së dytë botërore, Mbretëria e Bashkuar aneksoi shtetin e lirë të Orangjit. 24 maj të vitit 1924, u mbajt Kongresi i Përmetit, i cili hodhi themelet e shtetit të ri shqiptar, që po dilte nga lufta e dytë botërore dhe mori një varg vendimesh që u bën bazë për Shtetin Popullor të Shqipërisë. 1956, në Lugano, Zvicër, zhvillohet festivali i parë i këngës në Eurovision. Historikisht, këngëtarët fitues që kanë patur karrierën të suksesshme veçohen antarët e ABBA, fitues më 1974 dhe Celine Dion, fituese më 1988. 1959, ndron jetë në moshën 71 vjeçare, John Foster Dulles. Dulles ishte një diplomat amerikan. Ai shërbeu si sekretar i Shteteve të Bashkuara nën presidentin Dwight Eisenhower nga 1953 deri në 1959. 1961, Kipri antarësohet në Këshillin e Evropës. 1962, gjatë projektit Mercury, astronauti amerikan Scott Carpenter orbiton tokën 3 herë në kapsulën hapsinore Aurora 7. Ai ishte njeriu i 6 që fluturoi në hapësirë. 1964, Lima, përleshje tifozësh në ndeshjen Peru-Argentinë. Më shumë se 300 tifozë u vran dhe 500 të tjerë u plagosën. Ndeshja ishte për kualifikim për Olimpiadën 1964 dhe tifozët peruan u egërsuan kur arbitri anuloi një gol skuadrës së tyre. 1974, ndron jetë Duke Ellington, pianist, dirigjent dhe kompozitor amerikan i muzikës jazz. 1981, presidenti ekuatorian Jaime Roldos Aguilera, gruaja e tij dhe komiteti i tij presidencial vdesin në një aksident ajror ndërsa udhëtonin nga Quito për në Zapotillo. 1992, zhvillohen zgjedhjet e para shumëpartiake për kuvendin e Kosovës dhe zgjedhjet presidenciale në Republikën e Kosovës. 1999, gjykata penale ndërkombëtare për ish Jugosllavinë në Hagë, Holandë, paditi Slobodan Miloševićin dhe 4 të tjerë për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit të kryera në Kosovë. 2002, Rusia dhe Shtetet e Bashkuara të Amerikës nënshkruajnë Traktatin e Moskës. Ai ishte një traktat strategjik për uljen e armëve midis Shteteve të Bashkuara dhe Rusisë, që ishte në fuqi nga qershori 2003 deri në shkurt të 2011-s kur u rrëzua nga Traktati i ri START.